Shikues të nderuar me mbrëmje, po nisim emisionin e tretë nga xhamia e Strukarëve, ku po flasim për temën e magjisë. E si zakonisht, Molla Vesimi edhe sonte është i gatshëm për të na shpjeguar më detajisht gjithçka rreth kësaj teme të ndjeshme. Hoxh, më mbrëmje. Mirëmbrëma. Në emisionin e parë, Hoxha na shpjegoi për informacionet elementare që duhet të dimë rreth magjisë, ndërsa në emisionin e dytë ne kuptuam për llojet e magjive si dhe kategorizimin e tyre në grupe. Pikërisht sonte do të flasim, do të shpjegojmë, shtjellojmë një nga një magjit të cilët bëjnë pjesë në kategorinë e magjive të lehta. Hoxh, para se të kalojmë në llojet e magjive, të flasim një nga një, a mund të edhe një herë të na shpjegosh në pika të shkurtra se cilët janë ato magjit që bëjnë pjesë në kategorinë e magjive të lehta? Me emrin e Allahut falenderojmë Allahun, krijuesin, rregullusin e saj, shëruesin i cili e bën prej çdo magjie, të çdo krijese. Salavatet ja dërgojmë për shëndetjet Muhammedit alayhi salam. Është vërtet se magjit janë të shumta. Ato magji vetëm Zoti i din magjisar se çfarë bojnë për të shqetësuar njerëzit ose për të shkaktuar probleme personale. Po na mbas provojës ose mbas leximeve të cilët i kemi pas deri tash, kem has një numër të mjaftueshëm për magjive, pasi që edhe ato magji se kum ligjëratën e kaluar. Magjit që llogaritën për magjive të lehta, e them se ndytësira ose dëshira e asaj të cilën e përdorin magjistar për të kriju ose të marru një magji, nëse është, në më thënë, e dashur shumë për djetë e madhkuar, llogaritet për magjive më të rënda. Nëse nuk është shumë e dashur, atër llogaritet për magjive të lehta. Ose nëse nuk kushton ajo shumë ose nuk arrihet, në më thënë, që ta ketë një sakrificë të madhe vetë magjistari për djajtë e mallkuar, atër llogaritet për imagjive të lehta. Për shembull, për imagjive të lehta që i kena përmend të cilët bën në pije, ato janë magji të cilët bën me ujë të ndyrë, si hin natë ujin e ndyrë, urina apo ujnat e fliqurat, kanalizimeve, dbanjove e kështu me radhë. Për imagjive të lehta të cilët jonë që i përdorin magjistartë, jonë magjitë cilët i bojnë për veza, e ato veza i quajnë për shtëpi të ndryshme që ati të bëhet një strehimi një magjisë edhe një strehimi botës djallëzore për çka këtu problemin në të shtëpi. Edhe për i magjive të leta mundet të logaritet magjie e fotografisë për arsijë, se aja vetëm tregohet, në më thënë, magjistari ja tregon djajve të mallkuar, edhe nuk është se gjithë djajtë e mallkuar njerëzit mundën të që t'i dallojnë përmes fotografisë. Një pjesë e botës e gjinve është që i dallojnë njerëzit përmes fotografisë, kurse pjesa shumica më e madhe dhe shumica dërmuese më shumë i dallojnë përmes erës. Ashtu, domethënë që është kem hasë edhe në lezime, po ashtu edhe si pas provojës edhe praktikës ose prej informatëve të cilët ju në marë duke bisedu, në më thënë gjatë bisedave, kur ju në paracit para pacienteve, bota e gjimve që kanë folë, e kështu me ratë. Po ashtu edhe prej magjive të leta mund të logaritën magjit të cilët bënë përmes hajmalive, shkëresës, edhe këtu duhet ndalmi, se ka disa hajmalit të cilët mund të logaritën që janë prej magjive të ronda. Disa hajmali mundet llogaritën që me qenë magjit mesatare, ose ka dhe hajmali të cilët llogaritën cilët jënë magjit leta. Për ata, edhe ati më varët aqësa thash edhe në fillim, magjistari bën sakrificë për të maru një hajmali, me qëfar sakrifice, edhe që thamë duhet me gjithë gjakun në ciklit mujor është e mult një grujës edhe për tja pregatit atë magji dhe vetë asaj grujës me ciklin e vetë, kjo nuk është e letë për të bërë një magjistar ose për gjithë një likur të asaj grujës ose gjithë qime ose të thoi ose ti merë ti fut në të hajmalinë dhe të shkru në të shenjat ose fjalt të selecion djelzore në atë hajmali ose që i madhërohet
djalli mi asaj magjistarës me të cilën ka bashkëpunimin për t'i bërë magjit, edhe aty në varës sa, në më thënë, sakrifikon e vetë magjistarë kënë ato Himali. E kështu që kjo është një pasqirë e vogël për i Himalive të leta të cilët mundën mu përmend, për i magjive të leta, edhe kur i përmendu magjit e leta, thash se gjaku i ndyru, se gjaku uj i kanalizimit, ose uj i urinës, ose fotografit e kështu me rrët, këtojnë një loj i magjies që i mundat shumë let që të pastrohot njeri për i këtime magjive, duke përdor një metodë shërimi të letë, edhe vjenterit e shërimi i saj. Kur jemi tek llojet e magjive, të magjit e leta, si e përcaktoni që është magji e letë, nga shenjat, apo nga simptomat, apo si vërtetohet se është një magji e letë? Personi i cili goditët nga magjia, fillimisht, kur goditët nga magjia, nuk hetohet fillimisht personi që ka ndonjë magji, për arsye se shumica e magjive janë mashtruese ose janë të fshehta, e sa që e prisin momentin e duhur për të bërë një buf ose një çrregullim tek vetë personi, ose ti vjen një grusht atij personit, edhe ai çrregullohet në jetën e tij. Do të thonë magjistari kur e ka përgatitur magjinë, edhe ja jep një personit. Edhe ai personi nuk e heton që e ka magjinë derisa të fleje një kohë magjia në trupin e tij. Mirë po, kur fillon që magjia që ti shkakton vetë personit probleme, është kur aja e bon një kohë, e bon një 6 mujosh, ose një vit, ose 2 vite, edhe fillon aja mu forcu, edhe fillon me ndi vitën se është duke i lëshu rrojt në trupin ati personit, edhe fillon që ti shkakton probleme. Po fillimisht simptomët personi që i mërvesh, që nuk është mirë, për si e thamë se bënë që regullimin e gjumit, fillon njeriu mës me zonë gjumit letë edhe pse është i lodhur, fillon njeriu me pa andra të këqia, andra duke e sulmuar kafshët e zezë, si gjërpnit, si mit, si qentezi, ose fillon me pa andrë duke hes në për vareza, ose fillon andrëra me pa duke umar shumë njërës të vdekur e kështu me ratë. Apo fillon çrregullimi i ushqimit, fillon njeriu mës me i pëlqi ushqimet, ose fillon njeriu kur ti ha disa ushqime me i bo penges në lukt, ose me ndi mundi, kurse prej ati me ushqime më herët nuk kanë di mundi, por shemull ka personat të cilët kanë përdor djeksin, dhe më herët e kanë përdor djeksin, mirë po thot që një 2-3 muaj nuk kucoj me përdor djeksin se po më shkakton probleme në lukt. Ki person është mirë që të kontrolloj vetë vetën për arsye se pikrisht, gjërat të cilët që në tronda, si kurse djeksi, i specit, ose djeksi i gjengjefilit, e mundon magjien. Pse se magjia, do më thonë, dënë diçka të letë që ti qojsh në lukth, nuk dënë që ti qojsh një ushqim të rondë. Për arsye se ata nuk jënë të fuqishëm që ti përballojnë ushqimeve të ronda djeksit ose pse, se vetë ashtu jënë si botë. E kështu që në këtë formë merr vesh, do më thonë, që këto simptomët fillojnë të para që të heton personi që me të vërtet ka magji, ose i kanë bërë magji, për shembull, ose fillon që të ketë probleme me dhimbta nëpër trup, ose i lejmëron shembull helikobakteret, ose dhimbta të lukthit. Këto mas andaj fillon, domethënë kur domethënë trashët magjia. A fillimisht është lukthi nuk i dhem, po disa ushqime si ja pranon, ose ndonjëherë e qen guksimin, domethënë rrugë 2-3 ditë ka guksime, edhe thash ëndra që fillon njeriu mi pa ose gjumin me rrugë pak më vështirë. E këto janë fillim që njeriu mujtët me i vrejtë se me dë vërtet, më tënë ka mundësi që e ka sulmuar magjia. Kur jemi tek magjia në ushqim dhe pije, e përmendet se si shenjë e parë mund të jetë lukthi. A lidhët lukthi edhe me gjitha magjit tjera, apo kjo është vetëm shenjë për magjit në ushqim? Shumisa magjive që bëhon edhe pregaditën,
edhe ju i për shembull personave të cilët magjistari i ka në cil për të bërë magji, shumica prej magjive i bën lukt, po edhe na sipas provojës prej shumicës pacientëve të cilët na vijnë, e kena pas se shumica prej tyre, shembull kur del që ka magji, mundemi me thonë 90% prej tyre kanë probleme me lukth. Do të thonë, fillon shtrëngimi i lukthit, fillon dhimbja e lukthit, fillon që ti vjen për të vjell, po ose do të thonë shkakton gugësime të një pasqyrshme ose një fërmundi i mblidhet në lukth dhe fillon që ti del. Gjitha këto simptomat, do të thonë, prej 90% pacientëve të cilët janë të goditur prej magjisë, dalin se janë prej magjive të cilët goditet lukthi. Edhe këta thonë magjistari e ka ma letë në këtë for loj mashtrimi që t'i bën njerëzve edhe t'i godet me magji duke i dhenë magji të cilët ja pregatit në ushqim ose në pije. E se është ma letë, for ma letë, për shembol se magjistari kër e pregatit magji në ushqim edhe ose në pije, edhe ja qënë kujshijes për ta konsumuat ushqimin ose atë pijen, edhe ajo kujshija e hanë edhe e pinë edhe kur zhë nuk ndodhë me to. Mas një kohë, fillon që të reagon ajo magjia për arsye se magjistari magjien nuk aktivizon më njëherë, pse se nëse aktivizon më njëherë, atëherë mirët vesh se kush i bëri magji, për arsye se nëse i bën një ushqim, edhe tash ata hajnë anëtar të familjes, edhe mëzi të hajnë, ata fillojnë me pas mundi, fillojnë me pas të vjellur ose fillojnë me pas të qajturit, ose me pas mundime, ose me pas ndonjë humbje të vetëdijes, ndonjë prej anëtarëve të familjes, atër po di se filan personi i prun një ushqim dhe prej atë ushqimit ata fillon me pas probleme. Magjistarët e din me rujt atë që me thonë atë privatësinë e vetë, në më thonë atë fshesinë e vetë, që dikush mos i marrë vesh se me të vërtet ata bëjnë magji. Sa që din magjistarët me e aktivizu magjien, kur, në më thënë nëse ja ka pru ushimin edhe ja ka dhonë një familjes, ose pijen ja ka dhonë një familjes, edhe ata kam përdorë. Edhe magjia fillon, në më thënë që i tjetë në trupin atimve, personave. Momentin që i vjen dikush i afërm, i bje ushim, për qef, ose i thirë një dark, një afërm, për shembol, është grue miqës, ose është grue e dajes, ose shembol, shkon të një afërm që i ka lidhe shumë mirë, edhe ata janë njerës shumë të pastër, shumë të mirë, shumë janë në karakter të mirët me moral ose me fe. Edhe shkojnë hajnë të aja, magjistarka e din që i kanë shku për arsijes aja, gjdo herë, në më thënë, rigati për të marrë informata, momentin që shkojnë të ata dhe hajnë darkën, këthen të shpia, aja ja aktivizën magjien. Magjistarka, si në ja ka do një ushim para dimuje, për shembol. Edhe ata minjerë fillojnë me dishu të aja familje. Edhe aja është familje shumë e afërën, përshka vetëm e vetëm që ti fillojnë të i bën prishjet edhe përqarjet mes familjes. Kështu që duhet pas kujdesi cili personi cili do më thënë ka probleme magji, në personin do më thënë të cilin një aqet magjia parasive, ose do më thënë i kujtuat në ndër, si kurse po i bon filani magji, ose filan gruja magji, ose ju në smu si kina shku të filan gruja, ose ka ndodhë shembol raste një vajzë cila shembol ka qenë e smut prej magjies, edhe aje ka njof një gru shumë gru e mirë, momentin që i ka arda ja gru edhe ja ka pëlqi teshët, cëllet i ka vesh, kur ka shku në shtëpi, aja është smu. Edhe, thëtë, masëndoj familja, kitë mendojshin se aja gruja është magjistare, a në realitet, thë, unë e dishe që aja së është magjistare, unë e dishe që kun pas problem maheret me magji, edhe në të momente mësullmëj magjia, ato familjartë fillun minë njerë me dishu të aja gruja, aja cila ishte gruje pa fajshmo, ose gru shumë, shumë endeshme dhe shumë fetare. Te magjit e leta përmende edhe magjia cila mund kryohet për mes urave të ndyra, urina, e kishe fjallën nga këto hudhet në ushqim, apo për mes prekjeve, për mes... Këto, në më thënë, ndodhë me ujnat e ndyra, për shemblë si ujnat e kanalizimeve, ujnat e banjës, ose urina, shemblë. Këto jënë ujnat të selen i përdurin më shumë në ushqim me adhonë, për arsije se kjo një magji të selen e bojnë prejktimve ujnave të ndyra, nuk është një magji shumë e rëndë, po është një magji e letë se atë ja japi në ushqim, edhe në ushqim masë ndaj e fillon që ta mundon, a i uj
nëse magjia e cila është përgatitur me ujin e ditë. Por arsyesa nëse e qesin kështu, domethënë për ta shkel, nuk ndodh shembullçi të sulmohet njeriu as shumë, por arsyesa në këto ujnat e dyta nuk nin shumë e gjendë të cilët janë të këqije ose domethënë që e kanë sherrin e madh ose e kanë të keqin e madh ose janë djaj të fuqishëm, shembull nëse nin ato se djajt e mallkuar e kanë si vend strehim ose si shtëpi ose e kanë domethënë si vend ku qëndrojnë magji. E tash nëse aja e qet shembull një urin, shembull një magji e cila ka përgatitur me urinë ose me një ujë të ndytë ose me një ujë të kanalizimit ose të banjos, e qet me një vend edhe aty njeriu shkel, sulmohet mirë, po jo shumë. Domethënë ka mundësi që të ketë probleme ka pak me kom ose shtrëngime të komve ose domethënë ndonjë nxënësi ka kom me hetuaj personi i cili ka shkënjë atë magji, mirë po jo që ta çon shumë mundime me pas ose nervoz ose me pas çrregullime me gjumin ose me ushqime kështu me radhë. A këto të cilët ja përdorin ushqim, shembull, këto më shumë e mundojnë, por arsye se ja kanë futë domethënë në qendër edhe bota e gjinve i kanë hin trup, aq domethënë sa është ndytësira e asaj të cilën e ka përdorur shembull magjistari për t'i afruar atij personit të cilën ka cil për t'i bërë magji, atëherë ata e mundojnë aq sa janë të fuqishëm ose aq sa është magjia fuqishme. Përmendet edhe magjinë përmes fotografisë, madje në emisionin e dytë kemi folë edhe për magjin përmes hajmalis, po tash e ndave që mund të jetë përmes hajmalis magji e lehtë, po edhe magji e rëndë. Këto, cilët janë simptomat përmes tyre, si bëhet magji me këto? Magji përmes fotografisë është magjisari, për shembull i qon dikush personalisht, domethënë një fotografi magjistarit, edhe këto du ta ceki, për arsye se një pjesë, pasi që një pjesë e madhe kanë filluar që ta kupton, që ta dallon hoxha i cili i frin me të vërtetë me Kur'an edhe i shëron njerëzit me Kur'an edhe me ndihmën e Allahut edhe është në rrugën e drejtë, në rrugën e sunetit, në rrugën e islami, si duhet për t'i shëru njerëzit, edhe ata të cilët më shifën mas emrit hoxh, mendojnë njerëzit se është ai hoxh, në realitet ai nuk është hoxh, apo mas një faltorit, edhe zdi sa herë vinë pacientët edhe vinë për mi fri, për një djalë nuk është këtu su ne bim, ose është jashtë, edhe vinë edhe bim fotografinë. E thunë, kina arë mi fri një djalit, edhe kina marë një tesh tina, e kina marë një fotografi tina. Dhe më tha një mësua ata me faltore dhe me magjistarë, se magjistari i lip një tesh ose një fotografi, e thotë lema teshën këtu, asaj teshës i bëndë i shkando një magji, kënë se dhe më thonë të shëronë, për në realitet a i nuk e shëronë, për kundra zi e ngarkon ma shumë, ka mundësi një herën një ditë në djetë mirë, ditën e dytë në djetë edhe ma keqë, e këshu me ratë. Ashtu edhe më fotografi. Kështu që duhet të cekje që nuk duhet, dhe më thonë, kërkush i të qënë të hoxha, ose të dikush që jetër hish, as tesha, as fotografi, as kurxho prej, dhe më thonë që nëse i lip dikush, dhe më thonë, ndë një hoxhe, mëllë fotografi ose tesh, kja është prej shenjave që ajë nuk është hoxha dhe është shërus, po është për kundrazi ajë cili se murë njerësit dhe është prej i faltorve ose prej magjistarve. Kështu që me fotografi, shkon të magjistari, dhe më thëmë personi cili do në mi bo magji filanit, edhe shkon të magjistari i thotë që kjo është fotografi. Edhe magjistari e merë dhe ja të regon botës djajve, me ato djajtë të cilët din që ti dalon njerëzit për mes fotografijës, edhe për mes fotografijës e shkon i bon dam atina personi. Mirë për nuk është se i bon dam tanë konë, a i bon dam ndoshta vetëm njëherë, ose e sulmon vetëm njëherë, për arsye se ajë për mes kësaj, dhe më thëmë magjijës, fotografijës, e sulmon njëherë, dyherë, triherë, nuk është i lidhur për personin. Ai e gjini i cili e mundon personin që e ka bu marveshën magjistari me atë gjinin, që mujtët më logaritë magjie e fotografijës e kështu me radhë. Në më thënë, është prej magjive të leta, mendoj që është e fotografijës, mi po unë prapë se prapë edhe kur është e fotografija këtu, kisha thunë që njerëzit pasi që është përhapë, në më thënë informimi në përrjetës sociale, Facebook, Instagram, Snapchat, këto, edhe është mirë që njerëzit të ruhën shemblë, sidomos fëmive, se të mëdhajt apet mandrisho është, mirë po sidomos fëmive, mës të qesin shumë fotografit, mës të publikojnë për arsijese, ndodhe edhe fëmijës me i bo magji, po ndodhe edhe fëmijën me marë mësysh, e kështë që spaku atë botë, në më thënë të fëmive tanë që ta ruhën për arsijese, ata jenë, në më thënë duke u rritë, nuk duke që t'ja japë minikahje, në më thënë që ja imu rritë me vështërsi ose me mundi, e me pas probleme, me pas në më thënë në qajtur të fëmije me pas mundime. Kështu që është mirë që i të rumin këtë pikë, në më thënë mos qesë në i fotografi shumë të fëmive,
pasi që të mëdhajt, domethënë nuk e kanë problem për arsye se nuk sulmon shumë për imagjive të ronda se nuk mujtet me qenë magjia në fotografi magjia rond. Po ashtu edhe magjit në Himalaja, për shembull, ku atë përmenda se magjit se le të bën shkresa, thëmë se magjit në Himalaja jonë, në më thënë, bota e djajve e mundon, ashtë sa sakrifikon, shemull, magjistari në Hajmali, shemull, nëse ka shkujt një Hajmali, shemull, edhe atë Hajmali, shemull, e ka shkujt me laps, ose me kimik, ose ka shkujt, shemull, në Kuran, edhe atë Kuranin e ka nënshmu duke i vizatu illa, ose emrat e djajve, duke i krasu emrat e djajve, ose me Kuranin, ose duke i shkujt ata mbi Kuranin, Kuranin poshtë, ata yllat në altë, ose shenjat e djajve, shemull, si të Lucifer, ose në talët të ise këto. Në më thënë, ka shenjat të cilët i shkujnë magjistarët, ato janë shenjat djelzuara në për Hajmalia, aja, në më thënë, vetëm jabon një nënçmim Kuranit, edhe aji, në më thënë, vetë djalli i Mallkuar, e shkon edhe e mundon atë personin për kuna po bëhet më aja Hajmalia, ose për kuna po shkruhet, ose për kuna po i qohet aja Hajmalia, po i shtihet në pragderës, ose po i shtihet në shtratë, ose një stëk. Mirë po, Hajmalit du të kemë parasysh një gjithë të tjilë, se shumica njerëzve të cilët më shtrohen për mes Hajmalive. Thot e kum qëtë një Hajmali në shtratë, kum qëtë një Hajmali një stëk, kum qëtë një Hajmali në pragderës, e kështu me radhë. Nuk ka mundësi ashtë letë magjistari me hiti me ta fut një stëk, se fëja stëkin duhet me ta qajte, me ta shtinë mërenda, me ta kjep. Magjistari mundot sa më shpejt, dhe më thënë, ta bon magjien që mështë mirët vesh. Për shemull, mund ka ndodhë që ta mërë si shemull që ta kuptojmë se magjistari mundot shumë shpejt me kri magjien në të shtëpi edhe me ikë. Shemull, ka ndodhë, kumë shku me një shtëpi edhe ajo shtëpi ka pas magji një gru që e kanë stërpikat shtëpi me uj gjenazës apo me uj të ndyrë ose shtëpin e kanë stërpik. Qish e uhe toke? Përësi se personi i cili ishte isëmuar, në më thënë në shtëpi, më kanë dodhë, a i ishte në podrum atje, ishin ku qëndrojshin në podrum, edhe unë e me ujtë frimë, këmë fillu gjdo dhëmë edhe zakonisht magjistartë kur të hinë në përdhoma, okuladerës, pragjit, në më thëmë naltë murët, okuladerës, i stërpikin. Edhe në katin e parë, unë kur i stërpik, shemë ujtë frimë, shemë murët, për rrët derës, aja bërtit ke poshtë. Ati ku e stërpikësha, aja bërtit ke. Stërpikësha ma fel dikundë në dhomë, nuk bërtit ke. U shifke, do më thënë që magjia ka qenë, ragojke, vetëm u kolladerës. Edhe në katin e parë, bërtit e shumë. Në katin e ditë, të një dhomë dy, bërtit e. Në katin e tretë, nuk bërtit e heqë. U shifke që janë katin e parë, është mundu ma shumë ti të stërpikë me magjia. Edhe në katin e ditë, është mundu që ati pak sa, edhe në katin e tretë ta bënë magjinë në të shtëpi edhe të largohet. Ama me marti me të shtin një stëk, atë me Hajmalien, ose me të kjep, ose me të shtin dërprag, aja merë koha dhe nuk i hinë asaj magjistari, për arsie se mundet të muzonë letë. Po këto zakonisht i ndodhin antarët e familjës edhe nuk të regojnë, që e mund nona, shkon të një magjistara, se din që është magjistara, ose din magjistara, po me thojnë pi bëjka hajrë, fmive, ose pi bëjka hajrë burrit. Aja shka bënë, shkon të një magjistari, i thotë, pregatit më ti një Hajmali. Aja ja pregatit një Hajmali, sa kushton 100 euro, 50 euro, 200 euro, ja pagun, mas të ndaj e thotë, këta Hajmali ti ndoja aj mas të ndëj mas ti trenot, ose, edhe aja shkabon, tak jashtë një njës të këtë. Me kalimin e kohës, shemull të aji burri vetë, shemull ka mundësi të du një hoqë, më fëri edhe me thunë, aji hoqëa, ti s'ko ke mirë, pas ke ndo një magji, këshirë halakatë në shpe, aji men halakatë, jesë të kene gjenë Hajmalin, të të hoqë e këmë qëtë një Hajmalin njës të këtë mërenda, që shka mujtë me shtinë mërenda. Jo, aja automatikisht kupto se dikush pi familjës e ka shti edhe e ka shti tinza. Mirë po, nuk e ka të regu për rësie se aja ka mendu që ti bënë mirë, a në realitet për kundë rëzi ka po keqë atina. E kështu që në këtë formë, duhet t'i kemë kujdes, në më thonë Hajmalijet, ose t'i kemë kujdes, në më thonë se gjdo Hajmali është e ndaluar në islam për rëzi se kina thonë Hajmali ka të rëzikshme, ka Hajmali të cilët jënë jo dhe shumë të rëzikshme, po ka Hajmali të cilët nuk kanë asë dobi, asë dam për e tyret. Kështu që gjdo Hajmali nuk lejo si pas fejes me shkrujt.
Hoxhë, kuptojmë se ti je njohësi i këtij fenomeni, po pak më herët e përmendet që magjia mund të aktiv një magjistar mund të bëjë dikujt magji, po mos të aktivizohet magjia më njëherë, po pas një kohë të caktuar. Një person i thjesht, a mund ta vrej përveç ato simptomeve që i përmendet ti, a mund ta vrej kështu nga ndjenja trupore ose shpirtërore se është i prekur prej magjisë? Personi që goditet prej magjisë, na i përmendëm edhe fillim, do të thënë simptomat, çfarë mundet mi pas personi, këto të cilët i përmenda, këto munden me qenë kronike, po munden me qenë edhe problemet magjisë. Për atë që e përmenda çështjen e lukthit, dhimbtat lukthit ose probleme ushqim ose helikobakterie ose tjera tjera tjera, domethënë mundet që me qenë edhe kronike këto. Mirë po, më shumicën e rasteve dalin që kanë magji, por arsye se na thëm shumica e magjive që e sulmojnë lukthin prej ushqimeve dhe pijeve, domethënë të cilët i bën magji prej magjistarit, edhe e ja japin personit që duan me bë magji. A vetë personi që mundet me marr vesh, o ne në shumicën e rasteve ku pa njerëzit të cilët kanë filluar me marrë vesh janë prekur prej magjisë, kur kanë filluar domethënë që ta krijë një akt fetar. Për shembull, ka njerëz të cilët nuk ka hiç domethënë kontakt me botën islame, për shembull. Është krejtësisht domethënë jashtë, çish është jashtë, për shembull këtu të na e ke malet, për përëndim, për shembul, aja asë nuk ndëgjon e zanë, asë nuk ndëgjon kuran, asë nuk ndëgjon ndo një fjalë të mirë, asë nuk falë namazës, në shtëpinë e ti, do më thënë, nuk ka, do më thënë, që i ledzot ndo një dovë, ose ndo një surë, ose, edhe aji kërëjtësisht është larkë fejes, edhe pse e logarit vetën si musliman, edhe aji ka mundësi që të ketë magji edhe hishë muslimarë vesh që ka magji, shemul, ka problem ndo një me ondra, po thotë ndashtë ondra, do më thënë, si gjithë njerëzit, ka problem me luktin, shkon të mjeku, ka problem me dhimbtat kërejës, shkon të mjeku, ka problem me gjumin, shkon të psikiatri ose psikologu. Dhe më thënë, ata, dhe më thënë, fillon mini artë mirën me anën, dhe më thënë, kronike, me anën materiale, nuk shkojnë ka aspekti shoqëror, shpirtëror. E ama, këtu tek ne e kemë maletë, përësi se ka shumë e vajza shemëll që kanë probleme me magjie, dhe thotë, hoxha ti që shë ku marvesh, thëtë kur ju më afru me një gjami, ka qilu e zani duke thirë. Momentin që ka fillu e zani me thirë, unë e kumë dini të qëtë me trupit, një mundi, si kurse më ka huve dhja, zdisha ka me shku, ose i kumë shi elvesh, se së më isha me di, ma thënë, e vren mi njerë simptomë, për asisë sa ata nuk dojnë të ndëgjojnë e zanin, ata nuk dojnë të ndëgjojnë fjallin Allah, ata nuk dojnë që ndëgjojnë Kuran. E tash, ka prej personëve të cilët, thot, si ju më kunë njëherë, thot, me ndëgju Kuran me një vend shembull ose ju na kon me një ligjërat ose rinia ka prej rinies ose prej njerëz të cilët fillojnë që të falin namazin thotë hursia ku nis me fal namazin pëndini mundi, pëndini lëvizi, ose një dishka për më lëviz në për trup, si puhin e namaz mend, kam mos për më shkuin. Dhe më thënë, e vren, dhe më thënë, me simptome, dhe më thënë, kur të filloje që të afru të kafeja. Dhe më thënë, pa u afru të kafeja, është vështirë, dhe më thënë, që të merë vesh njeri u se me të vërtet ka probleme ma gjithë, se e qështje e zanit, qështje e kuranit. Shumica njerëzve të cilët nuk janë prekur prej magjisë, kur e ndëgjon e zanin, kur e ndëgjon kuranin, ose sidomos të jetë zoi i bukur. A i shkrijet, dhe thotë, unë shumë ka më pacienta, burë e bje grujen, fëmijen, e i këndoj kuran, vajza, që anë shumë grujës i vjen me vilë, a i ndëgjon, më zita kri, thotë, oho, që u shkrijin atë ngu, kurse gruja ka vjelëzin, ka mundi, ose që i ka, i vjen, do më thënë, në qajtë, shemë, ata kanë mundi, a i ndijet shumë mirë, pse se njeri u kur është në shumë mirë, kurani e qëtëson, kurani, do më thënë, e ndin shije, ose e zani kur e ndëgjën me një zotë bukur, e ndin me shije atë e zanë, a në realitetit këtë magji, atër ka mundi, e kështu që si cili person, mundet që ta vren vetën se a ka, në më thonë, diçka që është i prej kur prej botës djajve, ose prej botës e gjime, ose prej magjies, e vren për mes kësaj, në më thonë, duke u afru të kafeja, ose duke praktiku ndo një ceremoni fetar, ose ndo një ritëm fetar, si është namazi, agjerimi, ndëgjimi kuranit, përmendja e zotit, ose ndëgjimi e zanit, e kështu me radhë. Të këthejemi tash përsëri ka fillimi i emisionit, por në aspektin e rikuperimit, theme, si të shërohet një i prekur me magji në shqim apo në pije, si të shërohet kjo magji? Shërimi është me gjdo e cila është për i pjesës fejes.
Më dhënë, dikush mundet që të shërohet duke bërë agjerim sa më shumë, dikush duke falë namaz sa më shumë, dikush duke ndëgju kuran sa më shumë. Këto dhe më thënë, vetë mundet personi mu shëru nga magjia, vetë vetiu, për arsye se agjerimi e mundon magjin, namazi e mundon magjin, ndëgjimi kuranit e mundon magjin, lezimi kuranit për mendje zotit e kshme ratë. Mirë po, aje shka është ma e lehtë dhe më efektive, domethënë për të ndëgjuar rukje. Pa marr parasysh rukje na ndëgjon apo vjen te hoxha ndëgjon drejt për së drejti ose ndëgjon tek shtëpia duke lishur një rukje prej internetit. Sot interneti, YouTube-ja është e përmbushur me rukje të ndryshme. E zgjedh një zë prej zërave të mirë që të pëlqen domethënë hoxha që e ka lexuar atë rukje, edhe ndëgjon, edhe duke ndëgjuar atë rukje, domethënë fillon mu t'u lejmru simptomet, mu t'u lejmru shtrëngimi i luktit, vjellëcina, ose mundi, ose vjellon me t'ardhë me qajt, ose plokshti e trupit, ose dhimt, ose ndo një levizje trupit, ose ndo një frikë, ose ndo një mërzi, ose... Gjitha këtu simptomet gjithë në dëgjimit të rukjes dëvinë. Edhe une i kum këshiluar, në zanësit, si dhe mos shkollës mesme, përësi se jënë më të rritur edhe jënë më të përmbajtur, kanë mundësi edhe me bo një gjithë të tjilë vetë vetë ju. Në më tonë pandimën e ndo një prindit, shemëllë sigur se janë fëmit e shkollës fillore. I këmë tonë në zanësve, për ta vërtetu se a jini të prekur prej magjies, i këmë tonë dëgjoni nga një rukje në përshtëpia. Kanë dëgjoni nga një rukje, i këmë tonë gjithë në zanësve, në më tonë gjithë javës. Javën ashme, kur këm pasë mësimata, i këmë thonë, hajde, në zansë, tregoni cili ishte i prekun prej magjies, ose prej shtëngime, ose, tregoni simptomet. Edhe të ashtë dilëshim prej një klasës, që mëllë 3-4 në zansë, që kishin problem dikush, ose me të prekur gjinit, ose disa prej magjies e kështë më ratë. Sa që një vajzë, më thau hosh, tha si e këmë lishu rukjen edhe kam fillu që ta ndëgjojet rukje, dhe të më karë një mundi, si kurse shpirti do me ndalë, ju më gjuhë e këmë dalë. I këmë thamë, po ti pasi bëhë gabim, rukje nëse lishon, ose rukje 50 minuta, lezimi i lutjeve dhe edhe i lezimi i kuranit në të rukje, ti thash, du është të ndëgjoj që të një fund, pa marë pasish, shka do të ndodhë me tije. Edhe atër du të vërej ishtë i ndryshimin edhe lehtësimin. Javën tjetër, kur karë, thot të hoxë, thot e këmë ndëgju, 50 minuta një rukje, thot mundi, do i keme më dalë shpirti, po, o pat në shtëngu, se thë ishë në hoxha më ka thunë, me ndu gju të një në fund, thot, e ku më ndu gju të një në fund, mëzi është këri, edhe thot ju më gju e ku më dalë, mu ka duke si kurse kam lindë për zdit. Ashtë ta isha letu, thot, duke ndu gju, pse se gjdo mundi të cilin të sielin ata, ata të sielin duke pas mundin për i, në më thënë për i ndëgjimit të rukjes, edhe ata në ato momente kanë mundësi që dalin për i trupit, ose gjdukën vetë vetiu në trupin tonë duke unë dëgju rukje e Koranit. Prej YouTube-ës, ose vjen para hoqës, ose. E kështu që në këtë formë është forma e shërimit prej magjies, në më thënë duke në dëgju rukje. Jashtë asaj të cilën më sënde i apmi pacientëve, në më thënë për të pastru vetë vetën nga magjia, nëse kanë magjit luktit, javëmis, për shembul, terapia, si kurse jënë bardhërat, të cilët i ka laftruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e që ata jënë në librin mjekësia profetike e Muhammedit alaihi wasallam, që është e përkthyer edhe në gjuhën shqipe, ata mundën me lexuar njeriu prej internetit, edhe ati, domethënë, tregon se si e ka përdorur shërimin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prej magjisë ose e ka preferuar prej magjisë. Kurse na pacientëve i japmi terapi, domethënë, nëse ka shembull magji të lidhura nëpër trup ose ka magji që e kanë stërpik me ujë nazës ose ka shkel në dhe dvorrave ose domethënë magji i japmi për që ta li trup me vaj të farë zesë, ose vaj ullhiri, të pasru me sapun të farë zesë, ose të pasru me ujtë frim, të përdor ujnë e frim me pi, ose ujtë zemzemit. Këto i apmi terapia për përdor pacientët për të ulliru nga magjia. Nëse ka magjien e cila është engranun, ose është në ushqim që e kam bose në pje, atër i apmi në shumisës pacientëve farën e mbretit, me qësë është një farë e cila i shkaknon mundime shumë pacienteve gjithë përdorimit, ashtë sa ka magjinë e ronë, i qënë që të kenë diare, i mbarqitje të vjelura, mirë po pastronë shumë ma shpejt, se sa që të përdorin, në më thënë, medikamente qjera për shemëll, si kurse mund me thonë barnat
siç është sidri, siç është xhenxhefili, siç është shafrani i Indisë, siç është fara e zezë e cila vjen prej bocës arabe kështu me radhë. Këto janë që e shëron njeriu nga magjia, mirë po në mënyrë më graduale ose në mënyrë më të ngadalshme. Kurse fara mbretit nimesh ka këto mundime, mirë po procedura është shumë, domethënë më shpejt për të u liruar nga magjia. Edhe mjalta, edhe përdorimi i ujit frim, domethënë për të hongur ose të pi ato, edhe me kalimin e kohës, domethënë fillon njeriu që ta ndin veten më mirë, sa më shumë që të ketë të vjellura, aq më shumë magjia del për nga të vjelluret. Shemull ka rasti, shemull që e kura ka përdur bu farën e mbretit, shemull hoqë të të këmë përdur të parën, këmë pas mundime të mdhaja dytën, ma pak të tretën, ma pak ditën e katër, kure këmë përdur, këmë pas një të vjelur, edhe mu ka ndalë të vjelurët, edhe ju mdi shumë letë, edhe mu kure këmë përdur farën e pestë, mos këmë pas mundime, s'këmë pas barqitje, s'këmë atë vjelura, farën e gjashtë nuk më kanë munduar, hiq a fare, atër, a i thotë, mi njëre këmë kuptu se me të vërtet ku këna liru për i magjisë në farën e katër të kështë më ratë. Pse se fara e mbretit është farë e cila ka një gjeksi në thash edhe më herët. Në më thënë, kurse Zoti e ka krijuar farën e mbretit për pastru, në më thënë, njerëzit nga magjia, mirë po edhe fara e mbretit ka gjeksinë, edhe thash gjeksinë nuk e dënë bota magjies. Nëse të shemull personi ha në gjeksë, shemull, edhe është gjeksë shumë i madhë, ka mundësi edhe për mes gjeksit që të damton magjien edhe të shkatron botën e djajve edhe të lirot edhe për i magjies. Mirë po, fara mbretit është forma ma e letë edhe pse pushka këto mundime, edhe njerëzit ndonjëherë mundën me ndëgju se shemull fara mbretit ka dhe efekte ansore. Jo, fara mbretit ne preferojmë që ta përdorin, në vëthën edhe burrat edhe gratë e përdorin, edhe e mosha e re shemull mbi 10 vjeqare, po nuk e preferojmë që i fmit me qenë ndër moshën 10 vjeqare nëse kanë magji, ta përdorin fara mbretit ose gratë shtazona ose gratë cilët jonë gjithonse, e i apmi shemull dhe gjithonse me që e përdorin një sasi më dvogl se sa një farë, gjithë farë shemull me përdorin një ditë po, një ditë jo, për të pasru nga magjia, edhe gradualisht njerëzit do më tëmë po korrin sukses edhe po shofin të mira për i kësaj terapies. A mund të vërtetohet, apo a mund të duhet se me të njëjtën terapi mund të shërohet edhe magjia e fotografisë që e përmende, apo me hajmanin? Po, për shembull, magjia e fotografisë mundet të përdor shembull vaj ulliri ose vaj farzis për të lidh këtë trupin, shembull mbrëmje dhe ta maj shembull, derisa ndin lecimin parasysh se njeriu i cili është i prekur prej magjisë. Nëse përdor vajin e farzis e lind trupin ose e pin një lug ose përdor vajin ullirit e lind trupin e pin një lug, nëse e mundon, domethënë ka mundime të mrenshme ose ka temperaturë ose e çon shembull mësë më koni rahat shumë ose një siklet, këto jenë shenja dhe më thënë që i ka diqka, edhe momentin që i largohet për i trupit ose djegët, ose shkatrot, ose zhdukët, ose gjësot aja cilë është në trup për mëzvaj të ullirit, atër e dim që është zhdukë magjia. E tash magjit që sikur që jënë tajmalive ose magjit të cilët bënë për mes fotografive, më thënë nëse e përdonmi vajnë e ullirit ose vajnë e farzes për të li trupin, atër i zhukmi në këtë formë, për asi sa e sulmot për jashtë dhe organismi mrenqme është i pasër për botës djajve, po vetë moshtë organismi jashtë, për shemëll si kurse trupi, mishi, likura është e sulmuar shemull prej botës djajve, atër e përdor këtë vajnë e ullirit edhe vajnë e ulliri që e fillon që ta gjekë dhe ta zhduk për i trupit. Kur jemi të këshërimi për mes rukjes, leximit Kuranit, është efekti njëjtë nëse një pacient i prekur me magji ndëgjon në YouTube ose në televizion ndëgjon Kuran, ato që ju cekët, është i njëjtë me ato nëse fizikisht një hoxhë këndon përpara? Nuk është i njëjtë efekti, për asi se në YouTube e shemull është efekti, në më thënë, i njëjtë sukur se, në më thënë, të gjithë hoxhallarë të cilët e kanë bëhat rukjen në YouTube, është efekti i njëjtë, mirë po është me përqindje më të vogël. Për asi se njeri u shemull kër e lezën rukjen në YouTube, e lezën, në më thënë, hoxha rjedhazi. Edhe i lezon gjitha ato lutjet edhe gjitha ato pjesë të Kuranit, rjedhazi, edhe ai i ndëgjon edhe ndin mundime të disa pjesë të Kuranit. Mirë po ato kalohen, a kur i bëjmë rukje, në më thënë drejt për së drejti, në kur e shofmi që pacienti me një pjesë të Kuranit, me një pjesë të jetit, po ka mundime më shumë, në përsëritmi atë.
Për çka? Ta mundu magjinë më shumë, edhe ta mundu botën e gjajve, botën e gjimve që kanë hipër mes magjisë, ose kanë hi vetëm në atë trupin, e për ta mundu më shumë edhe për ta largun nga trupi më shumë, edhe për ata mundemi me thunë se është efekti më i madh kur lexohet rukje drejt për së drejti, për arsye se edhe ndrishor shembull, kur takohet njëri drejt për së drejti, kur bisedon drejt për së drejti, më shembull, kanë duhet raste, kanë ardhë shembull, njerëzit duke ardhë në rukje këtu, prej si ka hinë kufi, ka fillu që ta ketë një frike, ta ketë një mundime, për arsye se minjëherë bota a gjeve ka di se unë tash ku shkoj e gjithë hosha, i hosha du të më lecej kurane, du të më ndjegje, du të më... Në, do të mundohi me leximin e Kuranit, edhe unë duhet me dalë, kështu që vetveti juaj ka një frikë, domethënë vetë bota e gjeve dhe bota e magjisë kur ta afrohet domethënë për të ardhur te hoxha. Ka ndodhur raste që njerëzit domethënë duke ardhur ka pas mundime gjatë rrugës, edhe kur ka ardhur tek ordinancë ose afër atij zyrës ku i kri shërbimet domethënë për të bërë rukje njerëzve. E kur ka hinë mërenda, i kom këndu Kur'an, nuk ka pas ku një farë reagimi. Familjarë thojnë mërë, kishte reagim gjatë rrugës edhe këtu ishte duke prit, kishte reagime, shtis po ka reagime. I thash, po është të shëru, është liru për së me hi krejt. Në më thënë, i ka ndalë për i trupit për së me hi krejt. Në më thënë, ka darë zoti që mi hi aja fri, në më thënë, që aj për së me hi në rukje, mu shliru, edhe mu s'ka pas problema i pacienti asnjerë. Hoxh, besoj që pak a shumë i prekëm gjitha rrëth magjive të leta që fokus kryesori kishim edhe si të shërohemi. A mendon se e partakum gjitha këtë shërimin e magjive të leta? Saj përket asaj, dhe më thonë magjive të leta edhe shërimin se si bëhet prej magjive të leta. Për gjithësi folëm edhe mendoj që është e mjaftushme aja për o shikus, ose për ndëgjus të cilët në përcjellin, mendoj që e ka një pasqyrë të bukur edhe të mirë për të shëru ose për të përdor sebepet, shkaqet për Zotin me na shëru për imagjisë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe për ju. Shikus të nderuar, ne sonte u munduam të shpjegojmë sa më shumë rreth magjive të leta, ndërkohë në emisionin e ardhshëm, ne do të flasim për magjitë mesme, para se të kalojmë tek magjitë e kategorisë më të rëndë themi. Faleminderit që na ndoqët, vazhdoni të qëndroni me programin.